qene vetë një kopje, Bek. E di, oj, por nuk e bëra me qëllim. Se s'ja more në mërën e telefonit, ma. Ta thristi për për qaj. Po vluaj të bëja të shka përka. Ti duhet të nalash, duhet të nalash se shkyrë jetat. Pse nuk po ja vlen ato lëpish se qira? E vërdita të duhet? O, zoti mal izi. Po mos a kisha thonë ato gjëra, ajo kishte me thyrë policin atë. Policin? Çfarë, tha e pa shkrimi që shtëpia është e hapur, çka? Vetëm ndesh aty, përshëndes. Duhet patjetër të insistojmë?